الأول من الأصول الثلاثة، السؤال الأول الذي تسأل عنه في قبرك. Çështja e parë prej tri parime është që do të pytesh në varr, kur pasi që të futesh në varr është Nus'al fil qabr man rabbuk? Do të pytemi në varr pasi që të futemi kush është Zoti jot. Bimadha nujib? Me çfarë do të përgjigjemi? Taqul rabbi Allah alladhi rabbani ay khalaqani wa razaqani. Hadha tarbiya lil zahir. Ne do të përgjigjemi duke thënë Zoti im është Allahu, i cili më ka begatuar mua dhe gjitha krijesat me të mirat e tij. Pra kjo është një lloj begatim i jashtëm nga ana e Allahut Azza. Wa anzala al-kutub wa arsala anbiya wa rusula alayhim as-salatu was-salam, hadha tarbiya lil-batil. Pastaj Allahu i madhruar ka dërguar profet dhe ka zbritur libra, dhe kjo është një lloj begatie e brendshme. Pra e para ishte begati e jashtme, begati materiale, kurse kjo është begati e brendshme, begati jo materiale. Fa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq war-raziq, labud an yu'bad, labud an yushkar. Përderisa Allahu është krijuesi dhe furnizuesi, atëherë patjetër që duhet ai të adhurohet dhe të falënderohet. Kull makhluq ya'lam annahu makhluq wa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq. Çdo krijesë në përgjithësi e din se Allahu është krijuesi i saj dhe ata janë krijesa. Nuk e mohon kët askush që ai është i krijuar. Fa idha kan Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-rabb, labud an yakun huwa al-ma'bud. La yu'bad illa Allah subhanahu wa ta'ala. Përderisa Allahu është Zoti, atëherë patjetër që ai duhet të adhurohet, do të mos adhurohet askush krahas tij. Kul man sarafa shay'an min 'ibadah ولو يسيرا لغير الله فهو مشرك كافر اذا مات على هذا ولم يتب فهو خالد مخلد خلود ابدي في النار. Kush do që ja dedikon ndonjë adhurim do kuj tjetër përsh Allahut dhe vdes në këtë gjendje pa u pendu gjatë jetës ti, atjere përfundimi ti do tjetë zjarri i gjahnamit ku do të qëndraj në të përgjithmon. Lakin labud an në të allem an në nalesna ahl lë hukum al ashkhas, yani në kul fulan kafir, fulan mubtadi. La, nëhë në të allem al ahkam, në allem al nasu, në hadhir al nas. Amma të laq al ahkam al ashkhas, hadha lë mëhakim al shërëja, lë qudha, lë kibar al ulema. Pas taj, duhet ta kemi parasysh shumë një qështje që është e rëndësishme, është që kjo nuk do të thotë që ne i shpallim si të pafej njerëzit ose i shpallim si pabesimtar. Për kundrazi, ne i sqarojmë dispozitat e fejs, mirë po qështja e të këfire, nxjerrjes njerëzit nga feja, kjo nuk në të kanë njerë, të kanë djetarët në ajë, gjykatësave, islam, e kështu me. Fal ibadet haqlillah, u sarf e ibadet li ghejrillah, shirka këbar. Adhurimi është e drejtë Allahut. Andaj kushdo që i dedikon ndokoj tjetër ndonjë adhurim, ai vetëm se ka bërë shirk. Wallahu a'lam. Allahu adin më së miri.